Suma dashtët me Jo, intervenu diçka. po përmendit Ministria e Drejtësisë, po përmendit Drejtësia Tranzitore, paralelisht nuk është për mi besu fare hiç, për shkak se nuk e kemi parë Ministrinë e Drejtësisë, gati që 20 vite kemi institucionet tona, dhe disi, në vend Kujna me se... besu, zëtë një suma, nëse jo shtetit, kujna me besu? Realisht duhet i besojmë shtetit, po qysh mi besu shtetit, kur presidenti jo në lutë Sërbin, hajde vazhdojmë bisedimet për zgjedhjen e problemit Kosovës. Dhe presidenti jon nuk ka nevojë as pak të fillojë edhe të kërkojë bisedime, po në anën tjetër duhet kërkon që Serbia t'i kthenë edhe ata më tepër se 600 kufoma që ende i mban, dhe zakonisht kur ka ndonjë interes politik, gradualisht ka një pjesë e dorëzon për të përfituar diçka nga faktori ndërkombëtar. Qeveria jon duhet kërkon t'i bën presion të kundërton, jo të vazhdojnë bisedimet, po t'i kurzoj bisedimet pikrisht me këta. Që Serbia në rëndë parë, alias ka kërkuar asfalje. Serbia bile ma shumë të rimëruat me rrasë që ka ndonë Kosovë. Ne e pomë edhe pëthuat që nuk mund të bëjmë padi kundër Serbisë. Po ne kemi kriminet që vinë Kosovë, e përmenta dhe vetë. E kemi sheshedin që i thyu me o këshu të sigurimit, me Amerikanë, me kretë barsin dërkomtarë, ja djegje dhe flamojtë. Dhe po ki tribunal i Agos, që ne mendojmë që është tribunal i drejtësisë, e shpallit pa fajshëm. Dhe në anën tjetër, të është i pothuat që bashkësia ndërkombëtare ka bërë kompetencat nga ndërkombëtar tek vendort, kur është fjala për krimet e luftës. Po nëse i pas ka bërë kompetencat, ka ka me gjiku kjo. Dhe që ka ka me gjiku atër pësu themelua gjikata speciale? A nuk është kje haptës që pa themelua gjikatë, veç për me dënu shqiptarë? A non tjetër kriminal po rrin për shtetin tonë. Prej parlamentarëve tonë. Këtë është faj. Po e përmina që faj kërësisht, është për njëzit tonë. Zëtë një suma, faleminderit, ka që kishim kohë, vazhdoni me nashkru. Kalzo.com